Familjarët tuaj, sa shumë ju kanë përkrahur në këtë vendim për të zgjedhur profesionin e stewardesës? Mendoj si shumica e njerëzve që ju pyesin dhe që nuk e njohin mirë dhe kanë atë frikën dhe panikun, a është ndjerë njëta gjë edhe tek njerëzit tuaj? Në fillim, kur e kanë marrë veshje që do aplikoja, mami nuk ka qenë dakord, sepse ka pasur frikën, lartësia, është punë me rezik, si mund ta bësh ti këtë? Është tani krenohen, kur të rëgojnë që vajza e vetë punon stewardes, krenohen dhe janë krenare. Janë krenare, e njëta paka shumë edhe me familjen time, mami ishte pak më skeptike në fillimet e punës time, kurse babi ka pritur gjithmonë shumë mirë, e ka pas qef të pjesën e qënit në aviacionit, duke